Nuk është se i erdhi në zyrë, por nga larg i dërgoj porosi kërcënuese. E Ganirama edhe në Kosore Thana u ndije i rrezikuar, andaj u ankua policisë për pajazet hajzerin. Drejtori i shkollës së mesme të mjekësisë, dr. Gjeladin Deda, në Mitrovic, po thot se ish drejtori komunal i arsimit me të cilin ka lidhje familjare, e kërcënoi me një arsuetim që ky e mohon ta ketë të qartë. Zotniu kishte shkuar aty tek vllava dhe faktikisht në vend që të shkon të bisedon në forën më të mirë të mëshme që edhe ai shprehet me një fjalor të cilën fjalor kërcënues që baja gjithë të ketë vrasje dikun për juve. Në këtë shkollë punon edhe bashkëshorte e hajzerit, por ama mohon të ketë pasur ndonjë konflikt edhe me gruan e hajzerit, e aq më pak plane për ta larguar nga puna. Tani rasti i kërcënimit është lajmëruar edhe në polici. Ne në organet e drejtësisë, normal të policisë paraqitëm rast si rast, ne hasëm me kuptim me policinë dhe i falenderojmë. Prandaj ja lëm rastin si rast atyne. Për të gjitha këto akuza, po i mohon ish drejtori komunal i shkarkuar muaj më parë nga kryetari Agim Batili. Pajazet Hajzeri po thot se asnjëherë nuk ka pasur ndonjë mosmarrveshje me Ramën. Në asnjë rast, në asnjë moment, kur një tentim as kam kërcnu kanë, as më ka kërcnu kosh, mu kom punë shumë atë meshme me që ka mirë nëse sa që mirë me këto banalitetet tyne. Zëdhënësi i policis Avni Zaiti konfirmoi se policia e ka shqyrtuar qështjen, si pas të gjitha procedurave, mirë por nuk ka gjetur elementet të veprës penale.